Janë katër personazhe që flasin në këtë dokumentar, për cilë të në duat flas dal nga dal për së cilin. Nuk e di nëse mundet artë atë hytash tek Google, drejt për drejt të tek ekrani, shkojmë në Google arta. Dhe nëse mundesh ta shkruash Kosovo explained. Explained, can you imagine? Okay, shkoj me Google search. Hym tek Wikipedia, Kosovo, can you imagine? Wikipedia rezultati i parë thot: Kosovo, can you imagine is a një dokumentar i vitit 2009, directed by Serbian Canada, domon nga regjisori serbo-kanadez Boris Malagurski, about the plight of Serb communities living in Kosovo. Thot kush flasin? Thot former Canadian Lewis McKenzie. Hapet lutem me një buton tjetër këtë Lewis McKenzie. Nëse mund shkojmë një, dhe se pasaj do të flasim për Lewis McKenzie. Okay. Former Canadian diplomat James Bryan, former UNMIK officer John Hathran. Bryan in mind këtë John Hathran. Pra nuk ka link për John Hathranin, është? Është vetëm një emër John Hathran. Ish zyrtari i UNMIK. Thot ish zyrtari i UNMIK John Hathran flet thot në këtë dokumentarin dhe ky ekonomisti. Çka është e rëndësishme me përmend? Na emër është që generali Lewis McKenzie është generali përgjegjës i kryesor për dështimin e UNPROFOR-it në Bosni. Ka qenë njeriu kryesor e përgjegjës për dështimin e UNPROFOR-it për shka pastaj si rezultati cili dështim është bërë Srebrenica. Pre atëherë, McKenzie është një general në pension që nuk është besu më asni përgjegjësi, dhe pre atëherë, gjithë shka që ka të bëjë me NATO-n dhe me vendimet e NATO-s, kjo është një kritikus i vazhdushëm, një përgjithësisht me teori konspirative, në çdo ditë paraqitet në secilin rast dhe nuk lë gjë të zez pa thënë për NATO-n, për ushtrinë shërimtare të Kosovës, për Kosovën edhe për gjithçka tjetër. Pra është një propagandist i jashtëzakonshëm, por ishte shumë e rëndësishme me cek që po flasim për një general kanadez i cili ka qenë përgjegjës për dështimin e UNPROFOR-it në Bosnjë dhe si rezultati i cilës pasaj ka ndodhur masakra e Srebrenicës dhe shtetet e caktuara përfshirë Holandën kanë kërkuar edhe falje për dështimin realisht të trupave të në kuadër të United Nations. Okej. E pa me këtë. Ajo që ka mua më la përshtypje është kush është ky John Hathran, realisht kur e pash edhe në dokumentar. Sepse për dallim prej këtyre tjerëve ky s'ka link. Pra domthon nuk na lidhet. Okej, nëse mund të hym në Google edhe e shkruajmë kush është John Hathran, okej? Arta na ndihmo edhe këtu. Shkruaj John Hathran. Me W Hathran, të lutem. Ajo, po, e para. Është filozof. Angles. Dhe nuk përngjan me atë ish zyrtarin e UNMIK-ut. Para më tash, në 2009, një njeri i cili endet me një vetur të UNMIK-ut, në një dokumentar, na prezentohet si ish zyrtari i UN-it. A realisht, do ta shohim tash në video, a ish në vetur të UNMIK-ut, duke e endur Borisin, duke e dërgu tek një kamp, edhe duke i spjegu se si shqiptarët i kanë sulmuar serbët. Okej, hym dhe ta marim për një moment që John Hathran është për një me John Hathran, edhe e shohim që ka përna thot, po. Dokumentarin original të Borisit nuk e kemi, por ka pjesë të ndara ku ne e gjetëm, e kemi ruajtur edhe pjesën ku fletë kjo John Hathran, ish zyrtari UNMIK-ut në dokumentarin.